Kuksa është një lloj ene të cilën e përdorën populli skandinav. Veçanërisht skandinavët perëndimor, Finlanda. Atje ekziston një popull me emrin Sami. Ato e kanë përdorur këtë në historinë e vetë dhe e kanë ruajtur si traditë kulturore edhe sot e kësaj dite. Këtë enë e përdorin për pije, për shembull për të pajë tomël ose kafe ose ujë ose pa marrë parasysh. Mirë po, ajo që na intereson neve është se kjo përdoret edhe për personat ose ajo si që i thujmë bushcraft. Do me thanë, kur dikush i është majhë, është në natyrë edhe e përdorën si mjetë për mbijetes, mjeti nevojshëm për mbijetes. Do me thanë, gjdo kush i cili meret me sportin hike ose kamp, veçanërisht kamp, ose asaj që i thojnë survival për disa ditë, një ditë e ma shumë, ata e kajnë dhe është gjë karakteristike sa ata e marrejnë vetë. Dhe me tha një kamper i sukses shumë këtë mjetë edhe gjoja tjera, po veçanërisht këtë e marron vetë me durët e veta. Rallë gjenet vend që shitet, edhe ne i shala kemi vendos të marrejnë vetë. Është pikërish kjo fazë, se si kam rinjë deri këtu, tash do t'ju tregojmë në vazhdim. Kjo është kuksa. Është si bardak, si safë, e përdorim në Skandinavi. Unë për të marro këtë, kom zjedh drun mani. Bëhat e në pidrunit arës, e në pidrunit pidrunave tjerë. Majra ma pse kom zjedh drunin e manit, për arsien se këto në të dofë, në pollok veçanërisht, është përdor druni manit për të rujt gjajat langshme. Për shumë, Maqedonët e kanë përdor për të rujt rakijen, për të rujt venën. Shqiptarët e kanë përdor si mutaj, për të marra mutaj, e kanë përdorën e për të rujt gjathin, si kanë të gjathi. Në kokur nuk kanë pat të neqë, ose asaj hekra. Ene e kanë përdorën e për të marra puneca, për në përvore. Ama më shumë është përdorë për të rujt gjoja të langshme. E arsia pësa përdorë është se nuk e letë dëpërtoj e ujti, e dita është se nëse e lash, në atë konë nuk ka pata se i bezbëjnë i lakë që i thuj, e kam përdorë këtë kjo lëshon një shije. Dhe me thamë, gjojave të langshme nuk vahu për nasë njërën asë shije. Edhe veçanërisht të shia lëshon një shije të këndshme për atë pije. Kjo është arsia pse ku në zjethe në une, në momentin që dhe bajmë kafe ose qajmë vjeshk ose ku do kofta jo, inshallah lëshon një shije të sheshët.